Partia Demokratike ka reaguar ditën e sotme për falimentin e kompanisë së tregtimit të karburanteve Gulf, duke deklaruar se kjo kompani ka ngritur skemën e një piramide financiare. Deputetja demokrate Jorida Tabaku ka deklaruar se kompania Gulf ka gënyer dhe mashtruar klientët duke grumbulluar 5 milion euro. Partia Demokratike thot se skema piramidale e kompanisë së naftës Gulf është ngritur në kurrizë të qytetarëve me bekimin e qeverisë. Në krah të drejtuesës së Departamentit Antikorrupsion dhe Këshilltarin Ekonomik, deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku thot se falementimi i Gulf është dëshmi e një rrjeti të gjerë korrupsioni, ku në qendër ka qeverinë si garantuese të veprimtarisë së saj tregtare në Shqipëri. Çfarë besojmë dhe gjykojmë ne që ka lidhje me ministrat? Janë së pari mos funksionimi i të gjithë strukturës për hetimin tatimor, mosgjobitja kompanisë që lidhen me pjesën e Ministrisë Financave, ndërkohë që së dyti un kam një deklaratë ministrit energjetikës, i cili ka dalë garant për këtë investitor. Ministri i Energjetikës në 5 vite sa kontrole ka kryer te kjo kompani për cilësinë e naftës që shhetur në treg? Ministri i Energjetikës sa e ka ngritur flamurin e kuq të rrezikut për këtë kompani, e cila operonte në një treg që pothuajse është monopol nëse kjo shiste të gjithë naftën e armës në treg. Çfarë kanë bërë strukturat përgjegjëse të ministrisë? Për akuzat reagoi ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri, i cili thotë se institucioni që ai drejton, inspekton dhe garanton parametrat e sigurisë teknike dhe cilësisë së produktit. Çdo veprim spekulativ dhe abuziv në treg përfshir edhe rastin e Gulf, thotë ai po ndiqet nga strukturat e specializuara ligjzbatuese dhe në këtë rast janë policia e shtetit, tatimet dhe prokuroria.